Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Sporti në Lajm TV, edhe Besir Dimiri po i shfrytëzon ose po i shijon pushimet e verës pas një sezoni të suksesshëm në Ukrainë te skuadra e Mariupol ku arritën edhe që të sigurojnë një vend që luan ose që çon në Europa League. Besir, si po i kaloni pushimet këtu në vendlinje? Së pari përshëndetje të tek ju. Pushimet deri tani muaj i bekuar i Ramazanit, elhamdulillah shkon mirë. Jemi të kënaqur, domethënë, shpresoj që të kemi kësi pushime edhe viteve tjera. Pasi që pushimet këtë vit kanë rastësisht, nuk janë të shkurta, por rastësisht kanë ndodhur në një muaj tepër të shenjtë për ne, siç është Ramazani. Sigurisht gjatë këtij pushimi ke pasur rastin të takosh edhe shok që nuk i ke takuar me muaj. Po tani këtu në Shkup jo vetëm ata shokë të cilët luajnë këtu, domethënë në Maqedoni, por edhe shokët të cilët luajnë jashtë, edhe ata kanë pushimin, është pushim i gjithë futbollistëve, domethënë ne shfrytëzojmë dhe takohemi me të gjithë. Tregojmë hallet e njëri tjetrit ashtu. Po në fund doli në vendin e 5, siguruat një vend që çon në Europa League. A janë arritur objektivat e skuadrës? Po, pikë së pari, kualifikimi në Europa League është një rezultat historik për Mariupolin, por synimi i kryesisë dhe klubi, dhe më thonë, ishte që ne të përfundojmë në vend të tretë, e cili vend qënë direkt në grupet e Europa League. Por edhe se përfundojmë në vend të pesë, dhe më thonë, këto në sjellin kualifikimet e Europa League, klubi dhe më thonë është i kënaqur me këtë rezultat dhe shpresoj që në përmjet kualifikimet të arrim atë qëllim të plasohemi në grupet e Europa League-ës. Ju jeni 6 muaj atje, na thuaj diçka për sa ka qenë i vështirë adaptimi ose... Po sa i përket adaptimit tim, dhe më thonë nuk ishte aq i vështirë, pasi që dini që në raundin e parë, domethënë unë isha në formacion të javës të Ukrainës, domethënë që ndeshjen e parë të jesh është një merit edhe e bashkëlojtarëve të debutim tepër i suksesshëm, por edhe meritet të gjithë bashkëlojtarëve, të cilët që nga përgatitja që ishim në Antalya, që prej atje më kanë pritur shumë mirë dhe jam shumë e kënaqur nga ana e tyre, nga sjellja e tyre. Po thuaj se ke qenë titular në çdo ndeshje, përmendet edhe vetë se keni qenë disa herë edhe në formacionin e javës. A mund të na thuash cila ka qenë ndeshja më e mirë e juaja në këto 6 muaj atje? Kishte ndeshje shumë të mira të gjithë, domethënë ishin ndeshje të mira nga ana ime, domethënë edhe këto e vlerësonin domethënë atje gazetarët me inkuadrim në formacion të javës, por unë mund të veçoja ndeshjen kundër Olimpik Donjeks, të cila ndeshje për ne vlente play-off të jemi ose mos të jemi në play-off. Ishte ndeshja e tretë ajo. Dhe në atë ndeshje besoj që ishte ndeshja më e mirë e imja në Ukrainë gjatë këtyre 6 muajve, pasi që fituam një gol, ndërsa aksionin e atij goli, domethënë unë isha asistues i atij goli. Dhe kjo mendoj që ishte ndeshja më e mirë nga ana ime. Ajo erdhi si spontanisht ai aksion që apo ishte i planifikuar? Po nuk mendoj se spontanisht. Në futboll domethënë nuk e di se çfarë të ndodh minuta prej minutës, domethënë dallon. Dhe asnjëherë nuk mund ta paramendosh, futbolli është i tillë. Në Ukrainë janë aty edhe dy edhe më shumë skuadra që janë të njohura në futboll, por do ta veçonin për shembull Dinamo Kievin dhe Shakhtiorin, këta të fundit janë shpallur edhe kampion të rinj të Ukrainës. Je takuar ose jeni përballur sigurisht me këto dy skuadra. Sa kanë qenë ato ndeshje të vështira për ju ose mos kanë qenë një motiv shtesë? Po sigurisht që kemi pasur ndeshje edhe kundër Dinamo Kievit, edhe kundër Shakhtorit. Ndeshje të këtilla kundër ekipeve kaq të mëdha si janë Shakhtori dhe Dinamo Kiev, posaçërisht Shakhtori i cili çdo vit është Champions League, jo në grupe, por në rondë në çerekfinale ose play-off arrin ose gjysmëfinale, domethënë arrin Shakhtori. Për mua janë një motiv pasi që e shoh
e shoh domethën Shaktorin që është në majë të futbollit evropian dhe e shoh veten time kur luaj kundër Shaktorit se sa mund të arrij. Shaktori ekipe e mirë domethën kemi edhe pse të gjithë ndeshjet që kemi zhvilluar tre ndeshje kundër Shaktorit kemi pasuar humbje domethën ne si ekip, por jam i kënaqur nga paraqitjet e mia kundër Shaktorit dhe edhe kundër Dinamo, pasi që kundër Dinamos së Kievit kishim një rezultat të mirë, nxorëm në Kiev duke luajtur baraz 1-1 dhe e arritëm që ta largojmë nga gara për titull Dinamo Kievin. Pak të kjo ndeshje, të kjo 1-1, si ishte ajo ndeshje? Ti marrë shpik, për shembull Dinamo Kievit në terren të vet nuk është edhe lehtë. Nuk ishte lehtë ndeshja, por ishte domethënë ndeshje me shumë ritëm që nuk e di. Moi fatin atë ndeshje apo? Po sigurisht, edhe e merituam, por edhe kishim fat, pasi që të luash kundër një Dinamo Kievit 1-1 nuk është punë e vogël, pasi që e dim historinë e tyre, i dim të gjithë domethënë. Atëherë, a mund të themi se Shaktori është skuadër më cilësore se Dinamo Kievi? Mund të fitohet një përshtypje e tillë? Po sigurisht, duke pasur parasysh rezultatet edhe këtë vit, edhe viteve të tjera, Shaktori dallohet nga rezultatet nga Dinamo Kievi. Ka shumë rezultate më të mira se ata. Por mua Shaktori është një rang më lart se Dinamo Kievi. Tash të kthehemi pak edhe te kontrata juaj që e keni me skuadrën e Mariupolit, keni edhe një vit kontratë, a do të vazhdoni, sa jeni i kënaqur atë mund të ketë ndonjë lëvizje të re? Po tani për tani un kam kontratë edhe një vit që vlen me Mariupol, me skuadrën e Mariupolit domethënë, por në futboll nuk dihen gjërat, mund të ndodhë që edhe këtë vit do bëj ndonjë lëvizje, por nuk i dihet. Por jam i kënaqur atë, domethënë 6 muaj kanë kaluar shumë mirë, jam shumë i kënaqur, kemi kushte shumë të mira dhe shpresoj që të kemi rezultate edhe në kualifikuese që të jetë edhe më mirë. Na thuaj diçka për qytetin, sa është i qyteti i madh, sa ndiqet skuadra juaj nga tifozët, a keni presion për publikut? Po qyteti domethënë është nuk është edhe aq i madh, domethënë ka afër 400.000 ose 500.000 banorë sa e di unë. Por në ndeshjet tona kemi tifozë të cilat na përkrahin, por presion nuk mund ta quaj presion prej publikut, presion është vetë presioni i ndeshjes. Por nga ana e publikut nuk kemi as presion të madh, domethënë që kërkon rezultatet. Presion kemi vetëm nga kryesia që kërkon rezultatet. Jashtë asaj dite që janë stërvitje edhe futbolli ose dita e ndeshjes, si e kalon kohën e lirë atje Besiri, me kë shoqërohet? Po, për fat të mirë, Mariupoli gjendet në një vend ku është Bregdet, do më thonë, dhe është një qytet, nuk është aq i madh, por është i bukur, do më thonë, pasi që ku është Bregdeti, dim që është bukur aty, por kohën e lirë kalojme bashkëlojtarët, por kemi edhe shokat atje të cilat kemi krijuar rrethin tonë. Në Ukrainë kanë luajtur disa futbollistë shqiptarë, a ju kanë... Do më thonë kjo se, për shembull, është rritur për cilësia e atyre atje? Po, në Ukrainë, do më thonë, tani për tani, futbolin nuk është në një rang aq shumë lartë, do më thonë, por është normal një rang, ku mund të arrish, do më thonë, në përmjet Ukrainës, të arrit majet e futbolit të evropian. Unë është ashtu Ukrainën, do më thonë, që është prej Maqedonisë, të shkosh në Ukrainë, mund të bësh një hap, do më thonë, më të madhë në karjerën tënde. Shpresoj që edhe ki hapi imi të jetë ashtu. Ka pas futbolista shqiptarë më parë që kanë luar, ka edhe tani që luajnë, njëme dhe me ata dhe... Kur pritet të kthesh atje? Të filloni me përgatitje? Përgatitjet për kualifikuesit Europa League në fillojnë 18 qershor. Shpresoj që ti e mirë dhe ti filloj dhe ti pashdoj dhe më thonë të gjithë përgatitjet pa asë një lëndim. Besirës, ju sigurisht e ndeshni edhe kampionatin këtu në Maqedoni. Shkëndija u bë kampion, fitoj edhe kupën, Vardari, Rabotnički dhe Shkupi dhe të luaj në Europa League në kualifikime. Po kam pasë rrasin në mëndon të ishof disa ndeshje këtu në Maqedoni, pasë sërrisht ekipin e Shkupi dhe kam gjekur më shumë. Jam krenar dhe më thonë me rezultatin të cilet e kanë arritur ato, por gjithashtu dhe krenar edhe me shkëndijen të cilet arritën që të bëhen kampion, me një diferencë shumë të madhe. Këtë vit Shkëndija kishte ekipin të mirë, ndërsa Vardari pam problemet të cilët ishin atje, nuk e di largimi disa futbolistave, dinte që do ndodhte kështu, por Shkëndija me merit do të thonë është kampion.
Dhe për në fund në shtator fillojnë kualifikimet e Ligës së Kombeve si e shem Maqedoninë, sepse mund t'jesh edhe ti si reprezentus edhe çfarë shanse, a është kjo Liga e Kombeve një rast i mirë që Maqedonia më në fund të gjendet në një Europian? Po me vetë krijimin e kësaj gare, dhe me thonë UEFA dhe FIFA dhe me thonë e kanë bërë që të reprezentacionet e më të vogla të kenë një shansë që të kualifikohen në Europian. Është presoj që Maqedonia në këto kualifikime, në këto gara, nuk ka kundërshtar ashtë të fort në grupe, mendoj, dhe mendoj pse mos t'i arrinë që t'jetë pjesë e një kampionati Europian, në kampionatin arshëm. Faleminderit Besir dhe urojmë që të kaloni edhe pushime deri në fund të mira edhe rikthem e punë të mbarë, stërvitje, suksese me Mariupolin. Shumë faleminderit edhe për juve.